Dëftar, qëfar i thoni vetës kur nuk donë të dorëzoni? Sot që kemi misteri motivuar, sot më përqenë shumë. Ja, natyra. Eshtë natyron time, që edhe shdo njëri më thotë ku e gjenë të energji, nuk dorëzojmë kur. Edhe kur dështoj, sidomos kur dështoj padrejtisht, kur nuk fitoj një sfidë padrejtisht, si në sport, në mësim, politik, në profesion, e gjithë me radhë dhe historia që tregoi Fredi është gjë e më e bukur që e lidh historinë e tij që nuk dorëzohet. Pra vazhdoi betejën derisa arriti këtu ku është. Kështu që kjo është natyra ime, nuk dorëzohem kurrë, edhe kur kam pas përplasje të mëdha, kam vazhduar betejën. Kam kaluar shumë sfida, kam rrezikuar me jetën, besoj shumë në Zot. Ai shkruan të gjitha gjërat. Kanë shpëtuar nga jeta të paktën 3-4 herë në operacione dhe i rrethuar, sidomos në vitet 97-2002, në Shkodër, në Skapar, në Kuçovë, në Gjirokastër, në Mirdit, edhe desha me eliminuar fizikisht, për shkak sepse e tillë ishte profesioni, e tonim, disa janë me burgim përjetshëm, për shkak të dosjeve që ne ndiqim në atë kohë gjitha në radhë. Kështu që nuk ka gjë më të bukur se ti thuash vetes, unë nuk dorëzohem, motivohesh. Në njërë të filmat, kur i shikojmë, se janë qikë të zmadhura, po kur i shikojmë, në motivojnë. Për shumë, kam dy vajza, dhe më thonë, ba, thotë, po t'i ngele duke parë, thotë, filmat me aksion, ose filmat turqë, po themin e. Po unë shumë të këta shikojnë, nuk shikojnë veprimet që bëjmë, po shikojnë shprejet, shumë të filmat turqë, me fjallë shikojnë luftën e brëndshme, luftën brënda lojit, me fjallë besimin në Zotë, dhe të qonë tjetëri deri në vetët deri në buzvarit edhe në gjallesh e menat. Pra ndaj, gjithë një kam një natyrë për shumë që asi nuk bëjmë të mirë se vetja, por edhe tjetërin që është invalid, që mund tjetë i sëmur, mund tjetë i feve të ndryshme, i racave të ndryshme, unë e qënë vetën barabartë në ta. Pra, a i mund tjetoj më shumë se një politikan i rangut lartë, e fjalë, mund tjetë jetën më të qetë se një politikan apo një oligark i rangut lartë, prandaj them që unë i besoj shumë se i barazis me fjalë shmanges emocionit dhe ja them të gjithëve këtyre edhe në politikë kur vete. Pra du të guxosh, po në guxove nuk arrin aty ku do. Kështu që kam i besim të patundur dhe ky mesazh është për të gjithë, jo vetëm për vajzat e mia, por për të gjithë brezat që vinë, kur nuk do dorëzohemi.